Shikuesta ABC News ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, kjo është News Hour, nisim me lajmet. Vorjo Epiri ka vdekur, Greqia dhe Shqipëria së bashku ndër shekuj e pas pak vitesh edhe në Europë. Kryeministri Edi Rama nga takimi me shqiptarët në Selanik tha se Greqia bën pjesë në trekëndëshin e miqësisë strategjike të Shqipërisë së bashku me Italinë dhe Greqinë dhe la të kuptojë se kohërat jo të mira janë lënë pas. Ai bëri thirrje shqiptarëve të kthehen dhe të investojnë në Shqipëri ku paguajnë më pak taksa dhe janë më afër shtëpisë. Sa i përsëriti thirrjen që diaspora të votojë Partinë Socialiste në zgjedhje si forca politike që bëri reformën në drejtësi dhe do të futë Shqipërinë në Europë në 2030-ën. Kalimera. Pas takimit të parë të turit të tij në majën e Athenë, kryeministri Edi Rama u rikthye për herë të dytë në Greqi, këtë herë për një takim me shqiptarët të Selanikut. Duhet të mësoni me krenari fëmijëve tuaj se ka qenë një shqiptar që e ka shpëtuar Selanikun. Ky rikthim ka pasur dy momente jo shumë mikpritëse. Shpreh keqardhjen të gjithë gazetarëve të ardhur dje nga Shqipëria për të ndjekur këtë takim, të cilët u bllokuan për disa orë në kufi. Momenti tjetër kishte të bënte me vetë kryeministren. Diku këtu rreth rrotull një grup fantazmash të gjalla dhe të shkuarës janë angazhuar në një protest kundër ardhjes time këtu për t'ju takuar ju. Me fletushka dhe me parula qesharake të frymzuara nga i ashtu quajtur i Vorjo Epir, ata kanë bërë këto ditë në adresën time edhe kërcënimet cilat mua më shkaktojnë vetëm keqardhje. Tu shfrytëzoi rastin për të thënë fjalën e fundit për një term që përdoret nga qarqet nacionaliste greke. Vorjo Epiri është një term i vdekur me kohë dhe me vakt. Të qarqeve dhe të individve të dalë boje dhe të dalë kohë këtyre anëve. Megjithatë, pretendimet, incidentet e luhatit shpesh të marrëdhënieve mes dy vendeve, edhe në nivel drejtues, nuk zbe rëndësi strategjike të bashkëpunimit. Për Shqipërinë e sotme, Greqia është jo thjesht një vend fqinj, po një partner i pazëvendësueshëm, që së bashku me Italinë dhe me Turqinë përbën njërën nga brinjët e trekëndshit strategjik të politikës sonë të jashme. Një prej arsyeve janë vetë shqiptarët që jetojnë atje. Për ju, shqiptarët e Greqisë, Greqia është shtëpia juaj, ku ju jeni sot qytetar të barabartë të Europës, njësoj si grekët, pas një dallim. Dalur të ke ardhmja, thirrja e Ramës lidhet me pranverën ardhshme dhe synimin e tij për 2030-ën. Ju kërkoj votën tuaj nga Greqia për ta bërë Shqipërinë e 2030-s antare me drejtat plota në Bashkimin Evropian. Objektiv që kreu i qeverisë lidh ngushtë me goditjen e drejtësisë në nivele të larta. Nëse Shqipëria sot nuk është vendi më një kaste njerëzish të fuqishëm mbi ligjin. Kultura e pandëshkueshmërisë ka marrë goditjen vdekjeprurse. Shqiptarëve në Selanik si dhe të gjithë atyre që ka takuar gjatë turit të tij u kërkoi të rikthehen në vend. E janë në Shqipëri, ku jo vetëm mund të merrni një pagë të ngjashme, po ku paguani shumë më pak taksa dhe detyrime se sa në Greqi, dhe jeni në tokën tuaj pranë njerëzve tuaj. Takimet e kryeministrit pritet të vijojnë me shqiptar në shtetet e tjera. Vizita e kryeministrit Rama në Selanik ka marrë faqet e para të mediave greke të përditshme të vendit fqinj e përshkruajnë takimin e radhës si urë miqësie me Greqinë. Vizita e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Selanik është bërë kryefjare e disa mediave më prestigjioze në Greqi. Duke e publikuar foto dhe video nga takimi i kreut të qeverisë me shqiptarët, për të teme ka kushtuar një artikull mbledhje së shumë pritur nga diaspora. Ky takim është pjesë e përpjekjeve të qeverisë shqiptare për të mbajtur kontakte me diasporën shqiptare, për të diskutuar çështje që kanë të bëjnë me emigrantët si integrimi i tyre në shoqëri dhe të drejtat e tyre në vendin pritës, shkruan për të tema. Si një urë miqësie me Greqinë ka cilësuar CNN Greece, vizitën e Ramës në Selanik.
Jashtë ndërtesës, kishte persona që protestuan për praninë e Ramës, kryeministri shqiptar i cilsoi fantazma të së shkuarës, ndërsa shprehu keqardhjen për këto reagime, që sipas tij nuk i ndihmojnë marrëdhëniet mes dy vendeve, thuhet në artikull. Nga ana tjetër, Sky u fokusua më shumë te protesta e ultranacionalistëve grek kundër Ramës dhe deklaratës së kryeministrit, i cili tha se Evorio e Piriotët është një term i vdekur. Një turm njerëzish priti me entuziazëm kryeministrin e Shqipërisë, Rama, në Selanik, ku u takua me bashkëkandidatarët, derisa jashtë po zhvilloi një protestë, thuhet në artikullin e Sky. Kjo është hera e dytë që Rama takohet me emigrantët në Greqi, derisa takimi i mëparshëm është zhvilluar më 12 maj në Athinë. Shkon në 4 numri i viktimave nga atentati mafioz në Shkodër, humbi jetën në spital 67 vjeçari që u përplas nga makina e të vrarit Hamza Lici. Bashkim Basha me bashkëshorten Flutura Basha po udhëtonin me motor në momentin e ngjarjes. Më herët humbën jetën Hamza Lici dhe Arlin Bushati. Rëndohet bilanci i masakrës në Shkodër duke e quar në 4 numrin e të vrarëve. Paradindën e së djeles ka humbur jetën në spital edhe Bashkim Basha, 67 vjeçari që udhëtonte me motor së bashku me bashkëshorten e tij, Flutura Basha, kur u goditën nga makina, me të cilin udhëtonin Hamza Lici Arlin Bushati, që u qëllua me breshëri Kalashnikovi në një atentat nga persona ende të paidentifikuar. Përplasja ishte fatale për Flutura Bashën që humbi jetën në vendngjarje, ndërsa Bashkim Basha, prej datës 30 tetor, mbaje në spitalin e Shkodrës në qendër kritike, por nuk mundi të mbijetoj plagëve të marra duke humbur jetën paraditën e së djeles. Nga ana tjetër, grupi hetimor ka rindërtuar edhe dinamikën e atentatit dhe ka dyshime se autorët kanë ndjekur për disa kilometra në rrugët e qytetit të Shkodrës makinën e Hamza Licit e Arlin Bushatit dhe më pas kanë kryer edhe atentatin. Referuar pamjeve të disa kamerave të sigurisë, është zbardhur itinerari makinës me të cilën lëviznin dy viktimat, si dhe lëvizjet e makinës Range Rover, me të cilën lëviznin autorët. Pas atentatit në Dobraç, makina tip Range Rover i autorëve është drejtuar për tek rreth rrotullimi 5 heronëve të Vigut dhe më pas ka humbur gjurmën në rrugicat e fshatit Golem, ku dhe është gjetur e djegur. Nga ana tjetër, policia dyshon se në makinën e viktimave ka qenë një person i tretë, që mendohet se i ka shpëtuar atentatit. Sipas policisë, personi ka ngjashmëri me Ibrahim Licin, vllajin e madh të Hamzait, por deri më tani nuk është provuar që të jetë ai. Një 33 vjeçari ka dhënë fund jetës në Gjermani dhe sipas familjarëve shkak janë bërë vonesa e shlyerjes së pagave nga pronari. Ja ati të riut bën thirrje për kthimin e trupit në Shqipëri. Një 33 vjeçar shqiptar ka dhënë fund jetës në Hamburg të Gjermanisë ku jetonte dhe punonte. Vonesat në shlyerjen e pagave nga pronari thuhen të kishin shkaku që detyruan të riu dritan lalaj nga frakulla e vogël në fier të ndërmerrte aktin e rënd për jetën. Lajmin e hidhur babai i tij Fitim Lalaj e mori nga media. I tronditur për humbin e djalit të vetëm, i moshuari tregon me slotër se telefonata e fundit me të birin ishte 3 ditë më parë. Po mirë do jetë. Kuptuat që kishte diçka që shqetësonte? Para një javë shqipja vetëm me fikaj. Ja të shtita se bëjmë me këtë gabim të jetë. E bërë gabim të jetë. Se bëjmë me këtë. Mes të mundjes dhe kushteve të vështira ekonomike, babai 33 vjeçarit apelon për ndihmë për të kthyer trupin e djalit. Kërkoj ndihmë për mbi trupin e djalit, sa më shpejt. Se s'kej mundësi të si. I afërmi viktimës pohon se për kthimin e trupit duhet 25.000 euro. Shumë për të cilën, shqiptarët në Hamburg janë solidarizuar ta mbledhin shpejt, ndërsa thekson se dhe banorët e zonës do të japin kontributin e tyre. Shokët që kanë atje do kontribuojnë, që na kanë telefonuar, kanë thënë që kemi marrë mesazhe të ndryshme dhe kështu do të ndihmojmë edhe ju, do të miri masat. Dhe ne si fshat do kontribuojmë këtu të gjithë që jemi, kush më pak e kush më shumë, që ta përcjellim nderime deri në fund tanin. 33 vjeçari u gjeti pa jetë nga policia gjermane në banesën e tij, në qytetin e Hamburgut në datën 1 nëntor. I riu kishte tentuar të jepte fund jetës edhe 2 javë më parë. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka sqaruar se nuk ka asnjë ndryshim të çmimit të energjisë për furrat e bukës. Skema e re e faturimit me fasha për furrat ka hyrë në fuqi që në muajin prill dhe që prej datës 1 nëntor nuk ka asnjë ndryshim në faturimin e këtyre subjekteve. Ditët e fundit ka pasur disa raportime për rritje të çmimit të bukës nga subjektet të caktuara për shkak të rritjes sipas tyre të çmimit të energjisë.
nuk arritje të çmimit të energjisë elektrike për furrat e bukës. Operatori shpërndarjes e energjisë elektrike ka sqaruar se skema e faturimit me fasha për këto subjekte ka hyrë në fuqi që prej muajit prill dhe është e përcaktuar pas dakordësisë me vetë subjektet dhe asgjë nuk ka ndryshuar nga data 1 nëntor. Vendimi i erës për energjin pik është i zbatueshëm që nga viti 2016 për të gjitha subjektet private, të cilat kanë të instaluar matës inteligjent, pasi vetëm në këtë mënyrë janë të aftë të lexojnë konsumin sipas orareve. Si rrjedhoi, çdo rritje e çmimit nga subjektet e furrave të bukës është i padrejtë dhe abuziv. Faturimi i energjisë elektrike në bazë të fashave u vendos pasi shumë furra buke ushtrojnë edhe aktivitete të kombinuara, si pasticeri apo bar kafe. Në bazë të skemës së miratuar gjatë muajit prill u vendos që të mos ndryshojë çmimi për furrat që merren vetëm me prodhim buke, të cilat do të vijojnë të faturohen me 7.6 lek kilovatori. Ndryshim çmimi ka pasur për ato furra që ndër të tjera operojnë edhe si pasticeri, të cilat do të faturohen me 9.5 lek kilovatori, ndërsa ato subjekte që ofrojnë edhe shërbimin e bar kafeve do të faturohen me 12 lek kilovatorin. Përsa i përket periudhës maj shtator 2024, numri subjekteve furra buke të cilat faturohen janë rreth 1600, nga të cilat në kategorinë furra buke janë 480, furra buke dhe pasticeri 865 subjekte dhe furra buke, pasticeri dhe bar kafe 222 subjekte. Autoriteti i konkurrencës ka nisur një monitorim të tregut pas ankesave se disa furra buke kanë rritur çmimin për shkak të çmimit të energjisë. Por, nga një vëzhgim i bërë nga ABC News, rezultoi se furrat në Tiranë nuk kanë ndryshuar çmimet e bukëve. Jemi rikthyer në studio VOA me lajmet. Një grup të rinjsh nga rajoni vizituan Tiranën në kuadër të aktiviteteve të rrjetit B40. Kryebashkiaku Velia tha se si kryeqytet i kulturës, titull që e merr vitin e ardhshëm, Tirana ka mundësi për të treguar vlerat e saj. Një grup të rinjsh nga rajoni vizituan Tiranën në kuadër të aktiviteteve të rrjetit B40 me qëllim rritjen e bashkëpunimit kulturor dhe ekonomik në Ballkan. Kryebashkiaku Elion Viliaj u ndal ndër të tjera tek Tirana, kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut, titull që e merr vitin e ardhshëm. Është një mundësie jashtëzakonshme për ta përdorur Tiranën si një urë, si një spirancë për të gjithë miqt, vëllezërit dhe motrat tanë në Ballkan, e për të siguruar që ai viti kulturës nuk është vetëm i Tiranës, por është i gjithë anëtarëve tanë të B40-s, që nëpërmjet Tiranës mund të tregojnë gjithë vlerat tona të kulturës në Ballkan. Velia i theksoi se një nga objektivat e Bashkisë së Tiranës vitet e fundit ka qenë orientimi të rinjve drejt punës së të ardhmes. Çdo muaj në Tiranë 2000 fëmijë marrin kurse falës, ne e konsiderojmë një të drejtë digjitale. Siç është çdo e drejtë e njerëzit për arsim, për shëndetësi, ne konsiderojmë që të përgatitesh për punë të ardhmes duhet të jetë një drejtë themelore e njerëzit. Dhe ndaj ne sponsorizojmë 100%, pra me gjithë qerat që paguhen tek piramida, ne sponsorizojmë kurset e fëmijëve. Unë besoj që mund të ketë skema të tilla që mund ta bëj çdo qytet në Ballkan. Sipas kryetarit të bashkisë, transformimi i Tiranës për 10 vite duhet të shërbejë si shembull motivimi për qytetet e rajonit. Fundi i sezonit turistik ka bërë që Saranda të nisë të bëjë bilancet. Sipas operatorëve turistik, sezoni ka pasur rritje krahasuar me një vit më parë, ndërsa vlerësuesit të huajt vazhdojnë të vinë në qytetin jugor, pavarësisht se jemi në muajin nëntor. Sezoni turistik është drejt fundit, ndërsa në Sarandë ka nisur të bëhen bilancet. Megjithëse pritshmërit ishin më të larta për korrikun, operatorët turistik vlerësojnë total se gjithë sezoni ka shkuar mirë. Çaloi diçka rreth mesit sezonit, aty ku ne ishim përgatitur për një dinamik ndryshe nga muajt e tjerë të verës. Megjithatë, siç e thash, ne e bërëm atë korrigimin tonë në kohë, në vendin e dur, u organizuam më mirë, u përgjigjëm më mirë në kërkesat e klientëve. Industria e turizmit në Sarandë ndihmoi këtë vit zgjatja e sezonit, që ka nisur në muajin maj dhe ende nuk është mbyllur plotësisht në këtë fillim nëntori. Shëtitorja e qytetit ka prezencë akoma turistike. Klima ose moti është ai që ka ndihmuar në këtë rast, se nuk është se këto pushues kanë ardhur në mënyrë të programuar, por moti po na ndihmon në këtë rast, si duke të tre palët bën bashkë. Të favorizuar edhe nga moti i mirë, turistët e huaj nuk po i ndajnë qytetit bregdetar. Jam nga Gjermania. Ishim në Korfuz dhe pam që ishim kaq afër me Shqipërinë dhe erdhëm. Tani erdhëm në këtë kohë fund sezoni sepse moti është më i mirë. Nuk ka shumë njerëz dhe çmimet janë të mira. Ishte një eksperiencë kaq e bukur saqë mendojmë të vim sërish në sezon vitin tjetër.
dhe të rrim më gjatë. Për vitin e ardhshëm, sipas kreut të shoqatës së operatorëve turistik, nevojiten korrigjime për të plotësuar të gjitha pritshmëritë. Moti ngrohtë me temperatura jo të zakonta ka shtuar vizitorët në Pogradec. Driloni vijon të jetë një destinacion i preferuar për vizitorët të shumë nga kryeqyteti, por edhe të huaj, të cilët kërkojnë qetësinë dhe natyrën e bukur. Me ngjyrat e vjeshtës, por me temperatura si të verës, Driloni në Pogradec vijon të pres vizitorët të shumë nga vendi dhe të huaj në këto ditë para të nëntorit. Mundjavat mbeten më të populluara, kryesisht me vizitorë nga kryeqyteti, i të reqetësia dhe natyra e zonës. Ne jemi nga Tirana. Ja, me familjen, knashëm, shëqyrë morë në fond për të punime që kanë qenë. Ja, po shiojmë ditë vishte. Kemi ardhë për një ditë. Shikojmë diçka, bukur, ka ndryshim, për mirë. Ne jemi dhe ndali, po gradecë. Më bëritëm djekëtu në Drilon, erdhëm nga Greqia pasi vizitua meteorën atje. Por na pëlqenë, vendi qetë dhe shumë relaksues, dhe mbi të gjitha është shumë ngrohtë. Ndryshimet klimatike kanë zgjatur sezonin turistik. Numri vizitorëve në Pogradec vazhdon të jetë i lartë edhe në vjeshtë. Qyteti është dhe pjesë e gujdave rajonale dhe kjo ka shtuar numrin e turistëve të huaj. Dhe gjatë javës kryesisht janë autobusët të cilët sjellin turistë nga Gjermania, po këta të ardhur kryesisht nga kufiri grek, pra është një agjensi cilën të bashkëpunon me hotelet e Pogradecit, një agjensi turistike greke në bashkëpunim me hotelet e Pogradecit, sjell një numër të madh gjatë javës të turistëve grek, por sidomos ne kemi dominancë në fundjavë dhe turistë apo vizitor nga Kosova. Pritet që edhe gjatë dy muajve të fundit të vitit, Pogradeci të jetë destinacioni preferuar. Pas rivitalizimit që u bë parkut kombëtar të Volorekës, kjo zonë u bë gjithashtu pjesë guidash edhe për nxënës e student të shkollave dhe universiteteve të vendit. Jemi rikthyer në studio, vijoj me lajmet. Vitet e fundit, Shqipëria ka shënuar një rritje të adoleshentëve që konsumojnë cigare elektronike. Mjekët ngren alarmin. Specialistët e shëndetit publik thonë se përdorimi nga të rinjt rrit rreziqet për dëme në shëndetin mendor. Mjekët apelojnë për forcimin e zbatimit të ligjit dhe shtimin e fushatave ndërgjegjësuese rreth dëmeve që shkaktojnë. Maskuar pas aromës mentes, kanellës apo vaniljes, vape janë kthyer në mod mes adoleshentëve. Më shumë se 30% e djemve në gjimnaze dhe 15% e vajzave 15 vjeçe, sipas studimeve të fundit, në Shqipëri janë konsumatorë të tyre. Por specialistët e shëndetit publik ngren shqetësimin për dëmet që ato sjellin. Një në tre djem të moshës 15 vjeç e përdorin aktualisht cigaren elektronike. Tek vajzat përdorimi është pak më i ulët, na ka dalë vetëm 15%, por gjithsesi krahasuar me 4 vite më përpara, trendi është rritës. Tek adoleshentët mendojnë që ndikon në shëndetin mendor, në atë që ne quajmë varësi nga produktet të tilla, nga substancat të tilla, pra, apo në çrregullime që lidhen me ankthin. Kështu që pavarësisht se nuk ka studime afatgjata, mesazhi ynë është që këto janë produkte të dëmshme, edhe pse industria po mundohet të bëjë gjithnjë e më shumë atraktive. Dhe një nga atraksionet është aroma, futja aromatizuesme të ndryshëm, të cilët duket sikur e bëjnë më interesante, më pak të dëmshme, por duhet të kemi parasysh që djegja e çdo lloj produkti që përmbahet në këto cigare ka substanca të dëmshme, ndërto edhe të tipit kancerogjen. Vape po përdoret dhe si një mënyrë për të lënë duhanin tradicional, por ndryshe nga sa mendohet, specialistët thonë se efekti që jep është i kundërt. Duhet të konsiderohen produkte të rrezikshme për shëndetin dhe nuk është forma më e mirë për të lënë duhanin. Përsëri studimet tregojnë që përdorimi i cigares elektronike i rrit shanset për të përdorur të dyja produktet, edhe cigaren elektronike dhe duhanin konvencional. Pavarësisht se duhani është i ndaluar për moshat 9-18 vjeç, këto cigare elektronike adoleshentët mund t'i blejnë lehtësisht, madje dhe në dyqane pranë shkollave. Në këto kushte, specialistët e shëndetit publik apelojnë për forcimin e zbatimit të ligjit dhe shtimin e fushatave ndërgjegjësuese rreth dëmeve që shkaktojnë. Punime të ndryshme në pikturë, skulpturë dhe karikaturë vijnë për publikun Vlonjat në edicionin e 6 të ekspozitës së grupit Muri. Ekspozita që do të qëndrojë hapur për 10 ditë vjen në kuadër të njësër aktivitetesh gjatë muajit nëntor për festën e pavarësisë.
Në prag të festës së pavarësisë, në ndorje gjen Vlorën të mbushur me aktivitete të ndryshme. Edicioni 6 i ekspozitës së grupit Mori sjell 30 punime në pikturë, skulpturë, karikaturë dhe qeramik nga 12 artistë. Mishtri Vlonjati i karikaturës Arben Meksi tregon të veçantat e grupit Mori dhe pse mbajnë këtë emër. Kjo ekspozitë quhet Mori për disa arsye. Që ja kemi vendosur të emër e para është sepse në mur mbaren veprat e artit që në antikitet, në rilindje dhe në kohën kontemporane. Muri ndan vlerat e këtij arti, në përgjithësi në mendimin e njerëzve muri shërben si ndarje, por në art muri është një bashkim. Ekspozita sjell gjithashtu vepra të reja dhe një evolucion të madh artistik, duke e bërë dhe më interesant çdo punim të pasuruar në Galerinë e Arteve në Vlorë. Filmi është një domosdoshmëri, pse është domosdoshmëri sepse nëpërmjet grupimit ti përballesh me kolegët tuaj. Ti shep, jep dhe merë, është një marrëdhënie ndërsjell, e cila e pasuron çdo artist. Dhe unë po i thirrje që duhet ketë sa më shumë grupime, dakord dhe ekspozita personale. Ekspozita do të qëndrojë e hapur deri në datën 12 nëntor, ndërsa do të pasohet nga të tjera aktivitete kulturore në Vlorë, që në nëntor kthehet në epiqendrën e festës së të gjithë shqiptarve. Kemi ardhur në fund, për më tepër ju kujtohet klikoni në webin tonë abcnews.al. Ati e gjeni të zbardhara në koreale shfillimet më kryesore në radio, në gjeni në frekuenca 105 FM. Bashkë ndajemi këtu, miru pafshim.